Raketa që goditi fushën e futbollit në fshatin Druze të Golanit, të pushtuar nga Izraeli, solli pasoja fatale për të paktën 10 persona, mes të cilëve edhe fëmijë, raportuan disa zyrtarë të Izraelit. Sulmi në fushën e futbollit pasoi një sulm të Izraelit në Liban, që vrau 4 militantë të shtunën. Dy burime të sigurisë të Libanit thanë se 4 luftëtarët e vrarë në sulmin e Izraelit ishin anëtarë të grupeve të ndryshme të armatosura, ku të paktën njëri prej tyre i përkiste Hezbollahut. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thanë se avioni i tyre kishte shënjestruar një strukturë ushtarake që i përkiste Hezbollahut, pasi identifikua një celul militantash që hynte në ndërtesë. Hezbollahu mori përsipër të paktën 4 sulme. Megjithatë, përfaqësues të lartë të mediave të Hezbollahut mohuan përgjegjësinë për sulmin ndaj Madal Shams, sulmi i cili është quajtur më vdekjeprurësi ndaj objektivave të Izraelit, që nga shpërthimi i luftimeve në tetorin e vitit të kaluar ngrej frikën për një përshkallëzim më të gjerë të situatës në rajon. Lufta në Gaza nisi pasi Hamasi me 7 tetor sulmoi jugun e Izraelit, duke vrarë të paktën 1200 persona dhe duke rrëmbyer 250 të tjerë.